Ai një ditë më parë ishte sulmi më vdekjeprurës Izraeli në kampin e refugjatëve në Jenin, në gati 2 dekada. 9 palestinezë u vranë kur trupat e shtetit hebrej rrethuan ndërtesat mes mbështërive të armëve, granatave dhe gazet lotësjellës. Me pretendimin se vepruan për të penguar sulme të mëdha nga skuadra terroriste e grupit Jihadist Islamik Palestinez. Dy nga të vdekurit sipas zyrtarëve palestinez ishin civil, duke përfshirë një grua 6 dhe një veçare, ndërsa grupet militare pretendojnë se 7 të tjerë janë anëtarë të tyre. Ushtria izraelite thotë se objektivi i trupave të saj ishte pikërisht militantët e Jihadit Islamik. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu ka thënë se vendi i tij nuk po kërkon për shkallëzimin e situatës. Por në deklaratën e lëshuar nga zyra e tij, theksohet se forcat e ushtrisë, theksohet se forcat e sigurisë ishin udhëzuar për të përgatitur çdo skenar të mundshëm në zona të ndryshme për të garantuar atje sigurinë e qytetarëve izraelit. Palestinezët në Gaza dhe në Bregun Perëndimor thonë se janë duke vuajtur për shkak të veprimeve dhe kufizimeve të Izraelit, ndërsa këto të fundit pretendojnë se janë duke vepruar për të mbrojtur veten nga dhuna palestineze.